Misionet e huaja janë në garë me kohën për të larguar nga Afganistani. Me mira njërëz evakuohen gjdo dit nga aeroporti i Kabulit, teksa afroat a fati fundit i 31 gushtit. Bi 10.000 të tjerë janë në pritjet të një bilet të shpëtimi, si pas të dënave të shteteve të bashkuarat e Amerikës, në total janë larguar mbi 87.000 njërëz nga shteti që prit ditësh gjendet në në kontrolin e Talebanve. Presidenti Joe Biden ka pranuar respektimin e afatit, por Gjermania dhe Britania kërkojnë të ndihmojnë Afganët që dëshirojnë të ikin nga vendi edhe pas 31 gushtit. Kancelaria Angela Merkel shtriu dorën e negociatave ndaj Talebanve. Synimi yn duhet të jetë të ruajmë sa më shumë nga joj që është arritur në Afganistan në 20 vitet e fundit. Komunitetin nërkomtar duhet të adresoj gjithashtu edhe qështjen me Talibanët. Ndërka për ndjekja e atyre që punuan me misionet për endimore vion, Talebanët janë vënë në ndjekje të 250 grave afgane që kanë qënë pjesë sistemi të drejtsis dhe familjarve të tyre. Si pas medjave amerikane, militantët po kërkojnë derë më derë, dërsa BBC raporton se Talebanët po dhunojnë persona që po i drejtohe aeroportit të Kabulit. Grupimi në kontrol të Afganistanit njëftoj se kanë ndaluar transferimin e dolarve Amerikan dhe artefakteve lokale jashtë vendit. Grave u është kërkuar të qëndrojnë në shtëpi, pasi ushtarët Taliban nuk janë mësuar ti respektojnë ato. Duam të sigurohemi që gratë të mos trajtohen pa respekt apo të lëndohen, kështu që u bëjmë thirje të qëndrojnë në shtëpi, derisa të garantohet siguria që ato të punojnë. Për situatën e tensionuar në Afganistan, presidenti Rusis Vladimir Putin dhe AI Kinës Xi Jinping zhvilluan një telefonat. Lideret u dakorcuan që të respektonin pavarësin dhe integritetin teritorial të këti shteti.